Më datën 9 maj të çdo viti shënohet Dita e Evropës, ditë ceremoniale në njohje të paqes dhe unitetit të arritur brenda Evropës. Ndonse Kosova nuk është vend antar i Bashkimit Evropian. Kjo ditë konsiderohet si festë zyrtare dhe ditë pushimi në vendin tonë. Ta shohim se qytetarët a mendojnë se duhet të jetë ditë pushimi apo jo në Kosovë. A duhet të jetë 9 maj ditë pushimi në Kosovë, në përpunë, në përshkolla? Po, derisa është fest zyrtare dhe është ditë pushimi, atëherë mendoj që duhet jetë, pse mos jetë? Po, duke e ditë që në Evropë nuk festohen, fakt, ata punojnë ditën e Evropës, sa është e drejtë që ne ta festojmë? Po, na ende s'kemi hynë në Evropë, si të hymë atëherë as na se festojmë. Derisa qeveria jonë, po mendojnë që duhet jetë fest zyrtare, pse mos jetë? Zduhet e kam të pru me pushime, e kam të pru. Veç që shme morë roga, që shme vazhdu, që shme plackit këtë popullë shkrejt. A është vetëm kjo arsyeja, apo dhe duke e ditë që Kosova nuk është vend në Bashkimin Evropian? Po, son për ata, po Evropa është modhe, festën, ka mundësi, ata së më festojnë, na po festojnë. Në kanë pranu në Evropë dhe është që në pesha e njetën të në kërë. A mendoni që në Kosovë ka shumë festa, shumë ditë pushimi, ndoshtë të pa nevojshme? Po, ka. Absolutisht jo. Pse? Se 9 maj që shënon ditën e Evropës dhe themelues e kësaj date, as ata nuk e kanë ditë lirë. 9 maj, me 9 maj punohet në Gjermani, në Francë edhe në gjitha vendet e Evropës perëndimore. Këtu janë data pushimi absurde në Kosovë. Thjesht është absurd edhe po patën pak në kokë këta politikanë tonë këtë datë duhet ta anulojnë nga ditët e pushimit. Po, a është arsye tjetër dhe faktit që Kosova nuk është vend që i përket Bashkimit Evropian? Një arsye bonus që ne nuk duhet ta festojmë? Mund tjetë edhe një arsye bonus, po unë nuk do të shalidh në atë. Se në fund funit simbolikisht, pasi që tentojmë të futim edhe ne në Bashkimin Evropian, kishme qenë regull që po ta festonin ata, ta festojmë edhe ne. Po i duhet, dhe me kon dalume, dhe duhet me konë përshim, po të napëm duket pak shumë festa kemi. Po duke e ditë që Kosova nuk është pjesë e Bashkimit Evropian, a mendoni që duhet ta kemi si ditë pushimi dhe si festë zyrtare në vendin tonë? Ona, s'kisha thonë me konë se shumë festa, na u kanë bërë që një 2-3 vjetë e knenaj ma shumë pushim se so mësim për në zonëca. Po kemi do të thotë pushimet pa nevojshme, në përpunë, për shkolla? Po më duket pa nevojshme, për shkolla, për po ikin mësimit, po ikin senet, dhe mua ato si një këthim, nuk u kune nevojshme në ashta edhe kjo ditë. Jo, e vëllam. Jo, pse? Pse, ata s'na ka një, si në nanë në vërë, për më nanë ju. Faleminderit. Si pas trive, trit kanë qef gjithmonë me pas ka një ditë pushim. Pa mbarësisht a ardita a botnore, a kujtë koftë. Ata gjithmonë dëshërojnë me pas një ditë pushimit. Po është e drejta po jo në Kosovë? Drejta e tyne është, drejta e tyne. Po edhe ne në Kosovë po, pse jo, na jemi në Evropë. A jemi? Po, me krejt të gjitha, qka na duhet, na jemi me Evropën. E që se pranojnë disa tjerë, nuk jemi na fajtorë. Po me qenë që në Evropë nuk e festojnë këtë ditë, ata punojnë për ditën e Evropës, a është e drejtë që ne ta festojnë? Ata punojnë se jënë mësu gjithë me punu, na jena mësu pak me nejtë me pushu, edhe mi ikë ka pak. Punës, a? Mirë, po duhet jetë ditë pushimi, si përfundem. Po duhet jetë pushimi. Së me siguri që po. Pse? Po, me festojnë gjithë, pëse mësë me festojnë dhe na? Është ditë Evropës. Po, me qenë se nuk kemi pjesë e Bashkimit Evropian, si vend, a është e drejtë që të festohet dhe të kemi pushim? Po është e drejtë se na për momentin si jemi pjesë, po synojmë të jemi pjesë Bashkimit Evropian. Edhe me teritori jemi Evropë. Ja, edhe Evropa punojnë, edhe na duhet me punojnë. Po pse nuk po punojmë ne në Kosovë? Jemi më të mbel apo çka është arsye? Na krejt Evropa për shembull proteston për ditën për 1 maj. Kosova feston. Valla jo. Pse jo? Pse nuk është e ju na ja. S'ma merr mend ja. Pse ata ti jashtit nuk e përdorin kurrë na po? Po çka kemi ne si popull? Jemi më të mbel, çka është puna? Për Zotin nuk jena çash demokrat. Apo?